Pas tërmetit të 26 nëntorit, Durrësi, por jo vetëm, po përballet me një tjetër situatë të pazakontë. COVID-19 po përhapet me shpejtësi në vende të ndryshme të globit, duke mos njohur kufi. Shtimi i rasteve në vendin tonë dhe viktima e parë, si pasojë e kësaj sëmundje, kanë çuar në shtimin e masave shtrënguese me qëllim parandalimin e përhapjes së koronavirusit. Mbyllja e bareve dhe restoranteve dhe kufizimi i aktiviteteve të tjera tregtare kanë ndryshuar atmosferën në qytetin bregdetar. Bizneset që operojnë në Durrës janë gjendur përballë një situate të pazakontë. Për Adrianet, drejtuesi i dhomës së tregtisë dhe industrisë Durrës, Albani Steri, bën një panoramë të gjendjes aktuale, duke i vlerësuar si të domosdoshme këto masa, por që duhet të shoqërohen me kundër masa, me qëllim që të mos godasen në mënyrë të paripërueshme sektorin privat. Faktikisht, pas tërmetit edhe pandemia, po themi që përfshiu edhe Durrësin, edhe gjithë Shqipërinë, përsa e përket koronavirusit, ishte një dëm shumë i madh që i bëhet qoftë qytetarve, për qoftë edhe biznesit, dhe masat janë të domosdoshme dhe të nevojshme. Por shumë e rëndësishme që masat kanë dhe kundër masa me qëllim që pasojat mos të jenë katastrofike përsa e përket problematikave të ekonomisë dhe të biznesit, por si gjithmonë e para shëndeti dhe për këtë arsye, ne mbështesim totalisht masat e ndërmarra, të cilat janë të domosdoshme dhe të nevojshme. Por, siç e thash dhe më parë, shumë e rëndësishme që ne po tentojmë që të kemi komunikime dhe kontakte me qeverinë, me qëllim që këto masa të mos shkaktojnë pastaj problematika të mëdha të parekuperueshme për sa i përket zhvillimit të biznesit dhe të ekonomisë. Janë njësër sektorës që janë të goditurat, cilat unë du t'ja rendisë, sektori turizmit, i cili në këtë situatë ndodhet në një gjendje knockdowni, apo knockout i fare, sepse bëhet fjalë që po pezullohen totalisht prenotimet, rezervimet nga turistët e huaj, dhe rrezikon jashtëzakonisht nëse kjo situatë nuk kalon shpejt, rrezikon jashtëzakonisht sezonin turistik. Dhe ishte një dëm akoma dhe më i madh për sidomos për qarkun e Durrësit. Diçka tjetër janë dje Këshilli i Ministrave nxorri një udhëzim, një urdhër për mbylljen e të gjitha aktiviteteve tregtare me që kanë goxha aktivitet publik, po themi, si palestrat, baret, restorantet dhe është e nevojshme, sepse me qëllim parandalimin dhe vetë karantinimin, po themi, në thonjzat të njerëzve dhe kufizimin e lëvizjeve me qëllim dhe sot në mëngjesë, me qëllim, po themi, paksimin apo kufizimin e shpërhapjes së këtij virusi, dhe sot paradite Bashkia Durrës pezulloi dhe transportin publik, dhe bizneset, sidomos bizneset e mëdha që kanë numër të madh punonjësish, aktualisht po themi janë o po punojnë me kapacitete të ulta ose edhe ata që shumica po themi pothuajse po ndërpresin prodhimin. Por çfarë përmban paketa e propozuar nga dhoma e tregtisë dhe industrisë Durrës që do të shërbejë për të normalizuar situatën e krijuar si pasojë e këtyre masave parandaluese? Ne kemi hartuar njësër kërkesash edhe në bashkëpunim qoftë dhe me dhomën e tregtisë së Tiranës apo me dhomën e tregtisë së gjithë qarqeve dhe me Unionin e Dhomave, dhe kemi hartuar njësër kërkesash cilat unë doja u listoj. Gjë e parë është situata është përsa i përket shtyrje sa fati dorëzimit bilancave, që kjo është një gjë teknike faktikisht, por ne kanë kërkuar dhe të gjithë kontabilistët për arsye sepse fakti që tani pasojat e virusit ndihen nga të gjithë dhe pothuajse të gjithë po kufizojnë në lëvizjet, e kanë të pamundur të mund të deklarojnë bilancat. Dhe kjo është kërkesa e parë. Kërkesa e dytë është shpenzullimi i pagesave fiskale minimumi për 2 muaj dhe pastaj duke parë situatën, po themi se si do të zhvillohet. Pezullimin e aktiviteteve me ligj të këtyre urdhrave, që tham, të bizneseve që po pezullojnë aktivitetin, tipi bareve, restoranteve, dhe duke pezulluar aktivitetin, automatikisht pezullohen dhe gjithë pagesat e tjera, cilat janë kosto, po themi. Pikë tjetër që ne kemi është pezullimi interesave të kësteve të kredive për gjithë si përmarjen, sepse fakti që ata nuk po prodhojnë, nuk po arktojnë dhe nuk po tregtojnë. Dhe
po themi vetëm një pjesë e vogël e bizneseve, po funksionojnë aktualisht dhe ato në gjendje emergjence. Që mund të jenë farmacit, mund të jenë supermarketet e tregtimit ushqimor, supermarketet apo dyqanet, të tjerat pastaj janë pothuajse të gjitha të pezulluara dhe shkallë-shkallë edhe prodhimi po bllokohet fatkeqësisht, e cila do të shkaktoj dëme të pa logaritshme për sa i përket biznesit dhe pastaj për gjitha supermarketet e afektuara nga masat e marra të rimbursohen ras pas rasti sipas dëmit të krijuar pas një ekspertize konkrete, siç ne e dim, qoftë Bashkimi Evropian, qoftë Fondi Monetar Ndërkombëtar ka alokuar një fond të posaçëm për vendet e prekura nga kjo pandemi, sepse tashmë është shpallur nga Organizata Botërore e Shëndetësisë si pandemi botërore. Një zgjidhje tjetër që ne propozojmë është që punëmarrësit, të cilët për arsye të kësaj fatkeqësie, të këtij virusi, detyrohen, po themi, të rrinë në shtëpi, të trajtohen si punëmarrës të sëmurë dhe të mund të paguen nga shteti, nga sigurimet shoqërore dhe shëndetësore. Dhe nëse kjo, po themi, bëhet fillimisht për një periudhë një mujore, kjo absolutisht mund të ishte një dorë, po themi, qoftë për supermarketin, e cila nuk ka në kurriz, nuk ka kosto këtë pagesë, qoftë edhe për vetë punëmarrësit, për vetë qytetarët, të cilët do të izolohen, por me çfarë do të ushqehen, me çfarë do të hasin, ditët kalojnë edhe absolutisht tyre do t'i mungojë të ardhurat, sepse kjo, me thënë drejtën, është një barrë që nuk mund të përballohet dot nga bizneset. Është e pamundur që bizneset mund të paguajnë jo vetëm pagat, po edhe sigurimet shoqërore në këtë periudhë. Kështu që nëse qeveria nuk ndërmerr këto masa, bizneset do ndihen të detyruara të pezullojnë aktivitetet dhe të ndërpresin të heqjen e fuqisë, heqjen e fuqisë punëtore nga skema e sigurimit shoqërore, sepse nuk mund të paguajnë kosto. Po flasim që edhe një kosto të dytë ose një kosto të parë ata u munduan ta përballojnë dhe me thënë drejtën ndihma nga institucionet shtetërore ishte e pakët, mos themi as pak. Ndërkohë, ekspertët ndërkombëtar kanë parashikuar një rënje të ekonomisë botërore. Në këto kushte, sipas kreut të dhomës së tregtisë dhe industrisë durrës, është ndezur sinjali i alarmit edhe për Shqipërinë. Absolutisht, kjo është një pasojë shkallë-shkallë. Bizneset në këtë periudhë kishin problematika, kjo për sa i përket lëndëve të para, sepse pasurohen pothuajse një pjesë e mirë lëndëve të para vinin nga Kina, dhe fakti që virusi goditi Kinën para nesh krijoi këto problematika dhe pati mungesa, po themi, të lëndëve të para. Dhe një pjesë ndikon shumë edhe në fushën e turizmit, se fakti i lëvizjes turistëve, po themi, në vende të tjera ishte tashmë bëhet pothuajse i pamundur në këtë situatë karantinimi, po themi, në thonjza. Atëre absolutisht do të krijojë pasoja, siç krijoi pasoja tërmeti, absolutisht dhe koronavirusi do të krijojë pasoja, sepse ndoshta edhe më të mëdha, për arsye sepse edhe po themi bllokimi dhe mungesa e funksionimit të ekonomisë dhe të biznesit do të zgjatet për një periudhë më të gjatë. Në lidhje me rritjen e çmimeve të disa produkteve që janë nga më të kërkuar për momentin në tregun vendas, zoti Isteri përgjigjet. Për sa i përket pjesës së tregtisë ushqimore, po themi, nuk ka abuzime nga informacionet që ne kemi, çmimet janë po ato, nuk ka pasur ndryshime. Ndërsa mallrat, po themi, tipi maskave, detergjentët apo këto janë mall tregu, është logjike që normalisht është kërkesë ofertë dhe fakti është që është një mall që ka qarkulluar jashtëzakonisht shumë dhe po importohen në sasi të mëdha të këtyre, sepse është çështje nevoje, domethënë, dhe normalisht edhe kur blihen nga tregtarët, po themi që blihen jashtë nga shoqëritë importuese të produkteve mjekësore, i marrin me çmime më të larta dhe automatikisht do të shesim me çmime më të larta. Drejtuesi i dhomës së tregtisë dhe industrisë durrës i bën apel të gjithë qytetarëve të respektojnë masat parandaluese si e vetmja mënyrë për të kalimin e kësaj gjendjeje të jashtëzakonshme. Është shumë e rëndësishme që shërbimet bazike të funksionojnë dhe kjo është e rëndësishme
Dhe prandaj ne i bëjmë thirrje të gjithë qytetarëve që të zbatojnë me përpikmëri të gjitha rregullat për parandalimin dhe kufizimin në maksimum të këtij të përhapjes së këtij virusi, me qëllim të kalimin sa më të shpejt të kësaj pandemie.